Përshëndetje të nderuar shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Thënia aktivistës pakistaneze për të drejtën arsimimin e grave fituese e çmimit Nobel Malala ka zënë vend në memorien e shoqërisë, sidomos të grave të forta kudo në botë. Unë ngrej zërin, jo që të bërtas, por që ata që nuk kanë mundësi të shprehen, të mund të dëgjohen. Ne nuk mund të kemi sukses kur gjysma prej nesh ngurojnë. Për të parë nga afër si është gjendja e grave në Kosovë, në familje, shoqëri, arsimim, zhvillim e karrierë, në studio kemi gratë deputete të partive politike në Kosovë, të cilat përmes zërit së tyre flasin me zërin e qytetarëve, enkas të grave ku dihet se ende janë të diskriminuara në shumë aspekte. Për të folur për këto dhe të tjera, në studio kemi deputeten e Lidhjes Demokratike të Kosovës, një herësh kryetaren e grave të Lidhjes Demokratike, Zlozonja Liria Kajtazi. Nderuar, mirë se keni ardhur. Faleminderit edhe për ftesën. Po ashtu me ne në studio është edhe deputetja e partisë vetëvendosje Fatmire Mulhaxha Kollçaku. Nderuar, mirë se keni ardhur. Mirë. Në studio kemi edhe zonjën Besa Ismaili, deputete e PDK-s. Nderuar, mirë se keni ardhur. Mirë, faleminderit për ftesën. Zonja Liria, po filloj me ju pasi që jeni deputete në shumë mandate dhe jeni prej celulave të para dhe të Lidhjes Demokratike. Prej asaj kohe deri me tani, si është avancuar gruaja në shoqëri, në për cilat sfida ka kaluar dhe në çfarë sfida tani po kalon? Nëse ndalemi me pa dallimet gjatë kësaj kohe janë evidente, vrihet përpara, por besoj edhe unë dhe kolegët bashkë mendojmë se jo kreta e cilën e kemi dëshiruar dhe që i duhet shoqërisë për me qenë më e përparuar. Ajo që kemi përpjek ne nga pjesa e legislativit është që kemi kriju një infrastrukturë të mirë ligjore e cila përpos që e ofron këtë mundësi të barabartë edhe sankcionon ata të cilët i shkelin këto mundësi edhe këto të drejta, nga se dihet esencialisht nuk kemi bëjmë veç me të drejtë gjinore, po kemi të bëjmë me të drejtë njerëzore, të cilën është i obligum jo vetëm secili institucion, po edhe secili qytetar me respektu. Në faza kyçe gratë kanë dhënë fjalën vendimtare, edhe ato kanë kalu periudha të vështira, janë pjesë çdo dhimbje në popullat, po prandaj dëshirojnë të jemi edhe pjesë e zhvillimit. Unë besoj që qeverit tona do ta kenë kujdesin maksimal, do të insistojmë që jo veç legislativi të jetë ai që flet për numrat në vendimarrje, por esencialisht duhet të jenë pjesë të ekzekutivit në mënyrë që ato ta kenë impaktin direkt, nga se përherë kanë diçka më shumë për të thënë. Ka qenë një, ndoshta edhe këtë për relaks, një festival i luleve tradicional që bëhet në Kinë dhe njëri nga pjesëmarrësit e festivalit thot një dekadë të tërë kam konkuru, asnjëherë s'kam dali pari derisa gruaja ime u aktivizu që të merret me disa detaje cilat më kanë bë perfekt. Edhe aty thotë e ka marrë edhe pozitën e parë. Thotë duhet të besoj kjo shoqëri që me të vërtetë nëse synojmë pozitën më të avancuar në shoqëri, nëse synojmë kualitetet qeverisë, se duhet i kemi edhe gratë pjesëmarrëse aty. Desha të ndërlidhem nga ajo që thatë që personi i cili ka potencu këtë fakt, a lidhet edhe kjo me thënien që është pas një burri të suksesshëm gjithmonë fshihet një grua e zonja? Po koha, kjo ka buru nga populli, unë besoj çdo fjalë popullore e bartë edhe atë peshën e kohrave edhe reflekton me një citat që për mua janë shumë të çmueshme, edhe besoj se edhe gjeneratat e reja çdo fjalë të urtë është mirë me e mbajt. Më herët kanë thonë me pleqnu një punë ose fjalë e urtë ose fjalë plaku, ndërkohë që moderniteti pak i dëshiron gjërat e pleqnume, po unë mendoj se duhet me i çmu edhe me i mbajt edhe me i respektu gjithsesi. Zonja Mulhaxha, ju jeni edhe nënkryetare e partisë vetëvendosje. Deri më tani, si ka qenë gjendja e grave konkretisht edhe brenda partisë, por edhe jashtë partisë? Për shembull, ta zëm edhe gjatë fushatave ku i dëgjoni zërin e qytetarëve. Si është roli gruas? Dihet që deri më tani ka pasur edhe raste kur ka ngritur zërin për të shkeljen e drejtave tyre. Po, roli ynë këtu gjitha që jemi, nuk është që ne t'jemi ato që eksponohemi në kuptimin që të flasim për vetveten. Fillimisht roli jonë si përfaqësuese qytetarëve apo deputete në Kuvend të Republikës Kosovës është që përmes iniciativave ligjore, amendamentimit ligjeve, ne t'ju krijojmë një infrastrukturë ligjore që ju mundson vajzave dhe grave që kanë më të lehtë, qoftë luftojnë për drejtat e tyre, qoftë kur t'ju cenohen drejtat, ato t'janë të mbrojtura. Pra, nuk mjafton që ne
ne të themi unë do t'jem vetëm zëri, thjesht ose nëse dikush nuk e ka mundësinë që t'jetë aty të flasim na në emër tyre. Në fakt ne vetëm nëse është me shiqu çka në fakt ne duhet ta bëjmë është kjo. Kontribojmë në kompletimin e infrastrukturës ligjore e cila ju mundson mandej vajzave dhe grave shumë më të lehtë me depërtu, qoftë në subjekte politike, se është e qartë që fillimisht angazhimi jon është edhe në subjekte politike që të ndihmojmë vajza dhe gra tjera. Po edhe aty përmes statutit, përmes ndryshimeve në gjitha ato dokumente që i ka një subjekt politik. Aty ne duhet të japim kontributin që mos ketë nevojë dikush ta marrim na për dorë, po na t'ja krijojmë aty mundësitë në statut, në gjitha dokumentet kryesore që janë të një subjekti, qoftë nesër edhe në një ligj për parti politike, që ato mos kenë nevojë dikush t'ju hap rrugën, po t'ju krijohet mundësia që ato vetë me gjetë rrugën e vet. Po përmes zërit juaj? Po zëri janë është ajo që kontakti me qytetar, bashkëbisedimi për nevojat e tyre përmes komisioneve apo seancave, po ashtu është një pjesë shumë e rëndësishme, që ne ti përcjellim mesazhet që dikush nuk ka mundësi të jetë aty. Por prapë po e them, po e marr shembull vetëm një rast kemi pas ushtrime dhune seksuale, nuk po flasë vetëm periudhën e luftës, po edhe pas luftës. Nëse një vajzë nuk ja mundsojmë që prej policisë, që prej kur të mirret ajo në pyetje në fillim, që të jetë mënyra më dinjitoze, të ofrohet ndihma e punëtorit social, psikologut, pastaj gjatë gjitha dëshmive kur i jep ajo ti ketë sa më të lehtë, jo mos trajtohet ajo si tish ajo dhunuesi po viktim, pastaj ligjet e cilat e denojnë personin që ushtron dhunë, qoftë dhunë familje, qoftë, do thotë nëse ne kemi me dhënë kontribut mjaftueshëm, që edhe të ligjet janë si duhet, po edhe të zbatohen, se një ndër rolet shumë të rëndësishme është edhe monitorimi i zbatimit të ligjet. Ne aty shumë kontribut mundemi me jep, kështu që nëse ne që nga kompletimi i infrastrukturës dhe monitorimi i zbatimit, ne shumë i ndihmojmë. Atëherë ajo i ka vetë rrugë, ndihma juridike, avokati falas, nëse ajo vajzë ka një strehimore të sigurt, nëse i nështrohet një grua ose vajzë ose qoftë burr, ndonjë dhune që të jetë një strehimore e financuar nga shteti, që do të thotë nëse këtu ne ja mundsojmë, atëherë ajo vetë do të ketë hapësirë, nuk do të ketë nevojë që jemi ne aty vazhdimisht, po të jetë aty ajo e sigurt që rrugën ne ja kemi hapur. Do të thonë e në anën tjetër në subjektet politike është e qartë që vazhdimisht me përvojën ta ndihmojmë dikon me këshillat, me ndihmën, mirë po fillimisht me dokumente, se ato janë ato që vërtet dikujt na ja hapin rrugën. Zonja Ismaili, ju jeni deputete për herë të parë, por keni ngritur zërin disa herë për të drejtat e grave, sidomos në arsimim dhe në punësim të tyre. Edhe brenda partisë suaj është thënë se jeni duke u reformuar dhe çdo të bëni që ta ngritni zërin edhe në vendin e Kosovës, siç e tha edhe zonja Lirie dhe zonja Fatmire, që vetëm të mos flitet, por ky legjislacion që është aq i mirë të zbatohet dhe të monitorohet. Faleminderit shumë. Gjithsesi, bashkangjitëm pikpamjeve të dy kolegeve të mia të nderuara, që korniza ligjore duhet jetë aty, zbatimi, monitorimi duhet jetë aty, por një gjë për cilën vazhdimisht kemi ngritur shqetësim, por edhe unë individualisht është gjithëpërfshirja dhe trajtimi i barabartë pranë çasaj kornize e cila është aty në shërbim të gjithë qytetarëve, në këtë rast edhe të grave. Partia Demokratike e Kosovës, kur flasim për gruan, gjithsesi e ka pjesën e vet, por ajo që mendoj se i ka munguar si nuancë është që për gruan mos flitet në mënyrë të veçuar, pa biseduar po ashtu edhe për vlerat familjare dhe fuqizimin e familjes, gjëra këto që janë në mandatin e plot dhe në programin e Partisë Demokratike të Kosovës. E tash ai historiku i zhvillimit të grave në Kosovë sigurisht se ka pasur shumë anë të tregimeve, ka pasur shumë vështirësi, por ajo është larg nga ajo që ne i dëshirojmë, siç e tha dhe zonja Lirie, por unë jam shumë optimiste dhe mendoj që atë elefantin, atë çështjen madhore e kemi lkundur atë shkëmb, tash mbetet atë shkëmbë të rrugullisat më lehtë dhe të shpërbëhet në kuptimin që të arrirat në fakt të jenë të lehta për secilën strukturë të shoqërisë së grave, të shoqërisë në Kosovë në përgjithësi dhe për secilën gruan pavarësisht përkatësisë së tyre. E tash roli edukativ është një çështje shumë madhore, meqense është edhe momenti dje ka ndruar jetë nëna e herojit Fehmi Ladrovci dhe kemi
e shprehim ngushëllimet edhe ka një shembull këtu se si Gjeva ja kishte mësuar shkrim leximin i bjeherës, do të përveç rolit të saj që ka pasur çlirimtar politik, ka luajtur rolin e vet edhe të arsimimit edhe për brenda familjeve dhe shembuj të tillë kaq të madhërishëm e dinjitos ka kudo nëpër familjet tona. Ajo për çfarë unë personalisht jam angazhuar shumë dhe dua ta plotësoj, si më thon, këtë gjendje aktuale politike është dokumentimi i këtyre kontributeve të grave për të mos u ndjerë të anashkaluara asnjëra, jo për faktin që duhet festuar ato siç e meritojnë, por sepse një hap i tillë edhe mund të ketë qenë demotivues për shumë gra, të cilat kanë kontribuar, por se nuk është se janë festuar në hapësirën publike. Megjithatë, hapësira publike e Kosovës lë shumë për të dëshiruar, posaçërisht sa i përket gjithë përfshirjes. Nuk i kemi të përfaqësuara, jo vetëm të përfaqësuara, duhet i kemi edhe në proceset e vendimmarrjes gratë në zonat rurale, gratë e minoriteteve, gratë e komuniteteve fetare. Do thotë megjithatë, gjithë çfarë ne shohim dhe analizojmë, dhe prapë jemi të pakënaqura, është vetëm një pjesë e fotografisë. Dhe pjesa më e madhe e grave përvojave të tyre mbetet jashtë kësaj kornize dhe pikërisht për ta hapur atë kornizë, për t'i futur të gjitha, për t'ia mundsuar një hapësirë që secila të zëvendën e vet, është fokusi im dhe është angazhimi im në besoj edhe i kolegeve të mia. Tani do të kyçim në linjë direkte kolegën Trendelina Ramadani, e cila agente të Institutit GAP, me Jeton Mehmetin, i cili do të na pasqyrojë më shumë fakte rreth gjendjes së përfaqësimit të grave në shoqërinë tonë. Trendelina, se po na dëgjon linja për ju. Faleminderit Shqiponi, atëherë ne jemi në Institutin GAP me Jeton Mehmetin, të cilët para pak ditësh kanë publikuar raportin ndikimi i pandemisë COVID-19 në tregun e punës, e ne do të fokusohemi më shumë si ka ndikuar pandemia në papunësinë e grave. Përshëndetje, zoti Mehmeti. Përshëndetje. Atëherë e tham që ju para pak ditësh keni publikuar një raport ku keni gjetur sa ka ndikuar pandemia COVID-19 në tregun e punës. Cilat kanë qenë të gjeturat konkrete? Në fakt, raporti është një vlerësim i hershëm i pandemisë apo ndikimit të menjëhershëm që ka pasur pandemia në tregun e punës në Kosovë. Dhe nëse krahasojmë 2 muajt e parë të këtij viti me 2 të tjerë, pra marsin dhe prillin, kur kishim kufizim të lëvizjes dhe mbajtje edhe mbyllje të bizneseve, shohim një ndryshim shumë të madh në aspektin e punësimit. Për shembull, të dhënat nga trusti pensionar tregojnë se pothuajse në të gjitha komunat kemi rënje të kontribut paguesve me mbi 20%. Pastaj, nëse krahasojmë të dhënat nga viti i kaluar, nga marsi i kaluar me këtë, sidomos në sektorin ku punëson më shumë të atë të tregtisë me shumicë dhe pakicë, shohim se kemi një përgjysmim të punonjësve në këtë sektor. Ngjashëm ka ndodhur edhe me sektorin e ndërtimtarisë dhe disa sektor të tjerë. Dhe zoti Mehmeti, kemi parë që nga ky raport ka rezultuar që është rrit numri i papunësisë te gratë. A keni statistika sa ka sa është ngrit në fakt numri i të papunëve të grave dhe cilët sektor janë prekur më shumë? Po për të ditur saktë shkallën e papunësisë së grave duhet të presim më vonë, pra kur institucioni përgjegjës, pra ASK-ja të na tregojë nivelin e përgjithshëm të papunësisë së grave, por ajo që kemi parë nga Agjencia e Punësimit është se vetëm gjatë muajit prill mbi 32.000 persona janë regjistruar si të papunë. Dhe gjysma atyre janë gra, që në kupton se gratë po aq edhe sa burrat në moset e më shumë janë afektuar, janë prekur nga ndikimi i pandemisë. Dhe kur kemi parasysh shkallën shumë të lartë të jo aktivitetit të grave në Kosovë dhe barrierat e tjera të punësimit të tyre, ne presim për fat të keq që shkalla e papunësisë në mesin e grave mund të rritet edhe më shumë. Cilë sektor janë prekur më shumë sa i përket punësimit të grave? Shifrat prej agjencisë, prej administratës tatimore, se kemi një rëmje shumë të madhe të punonjësve, sidomos në sektorin e tregtisë me shumicë të pakicë, ku shumica e grave pra janë të punësuara. Pastaj edhe tek industria përpunuese, aty shifrat që ka rënje të madhe. Normalisht duhet të shikojmë edhe në aspektin e vetë punësimit, ndërmarrjeve të vogla ku gratë veprojnë me disa veprimtari të tyre biznesore, edhe aty kemi ose largim nga puna ose mbyllje të tërësishme të disa prej sektorëve. Si ka ndikuar ndihma e qeverisë?
Ne kemi analizuar disa prej masave të pakos emergjente fiskale dhe kemi parë sidomos tek masa 14 e cila parashë një stimulim financiar për ato kompani që regjistrojnë punonjës të ri dhe aty kemi vërejtur një rritje shumë të madhe të aplikimeve, rreth 14.000 aplikime janë dhe ajo që është interesante është që një numër shumë i madh i tyre janë gratë të cilat janë pajisur me kontrata një vjeçare. Është tjetër gjë nëse këta persona do të vazhdojnë të kenë të hyra prej atij punëdhënësi ose asaj punëdhënëse gjatë gjithë vitit, por në pikpamje të parë duket se edhe gratë sikurse burrat në përgjithësi një numër shumë i madh të tyre janë pajisur me kontrata pune. Faleminderit shumë zoti Mehmeti për gjitha këto informata që i dhat për shikuesit tanë. Ju falenderoj edhe një herë. Atëherë shqipon ne po ja kalojmë lidhjen në studio. Të rëndelim, faleminderit për ju dhe për zotërinë tonin. Faleminderit shumë. Kemi parë që nga fillimi i institucioneve tona është ngritur, ashtu si që potencuat edhe ju roli i gruas. Kemi parë që edhe presidentja Jajaga ka ngritur zërin sa i përket edhe viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, po ashtu është bërë edhe, do të thot, një fuqizim i rolit të grave edhe me kryeparlamentarën Zonjën Osmani dhe me ministret në dikastere. Por, a duhet që ende të fuqizohet roli i gruas, e sidomos roli i grave të cilat ka një intelekt e jashtëzakonshëm, që ai intelekt të shfrytëzohet në shoqëri dhe të hapen rrugë edhe për gratë tjera dhe, për shembull, modeli juaj për gjeneratat të reja, për vajzat të reja tjetë që pavarësisht sfidave të mos dorëzohen. Po, derisa jemi në përqindje të barabartë, ne kemi aksionim, jemi të barabarta, qoftë në pozicione vendimarrëse, po kudo që jemi shoqëri. E mos flasim që edhe vajzat i kemi në përgatitje universitare dhe pas universitare dhe më të përgatitura në kuptimin edhe numerik, krahasu me gjinin e kundërt. Pra, nuk di pse duhet gjithnjë të potencohet, a duhet një grua të jetë në një pozitë përderisa është dëshmu tashmë shumë fish edhe shumë herës që gratë cilën do pozitë që ushtrojnë me shumë përgjithësi edhe me shumë profesionalizëm, nuk po them gjithat, mirë po aty ku gruaja ka vlera, ku ka përgatitje, do me thonë ajo nuk po dështon. Edhe për ma tepër që tregon që janë shumë ma pak të prirura për vepra korruptive, shumë ma pak janë zhytura në krim dhe do të thotë ato janë ma shumë të prirura ta shqyrqojnë edhe shtetin si një familje, ku si kontribuojnë familja ashtu edhe për shtetin. Kështu nuk po them, do me thonë nuk po them që asnjë grua nuk mund devijoj gjatë rrugtimit, sepse mirë po me gjithat, unë mendoj që gratë meritojnë rolin e vetë, ta kenë një rol shumë të rëndësishëm, edhe aty nuk isha avu mo dyshime. Mirë po, sa vërtet ato e kanë për momentin, ende nuk është aty ku ne dëshirojmë. Unë thash, ne duhet ta bëjmë edhe ta kompletojmë infrastrukturën, që të krijojmë mundësi të barabarta për moshë 50% që minimum, sepse nuk mojmë u pajtu, normal që është rrugtim ma i gjatë, se nuk kemi veç ne shoqëri tradicionale. Ti ki edhe shtete shumë ma të zhvillume, ku ende gratë janë në rrugtimin e vetë drejt realizimit drejtave, po pa dyshim që e meritojmë. Gratë duhet përkrahet si ambisja, t'i vlerësohet puna, ne kemi bërë përpjekje për atë barazvlefshërinë e punës, një gruaje cila punon në orar të plotë në shtëpi dhe nuk i njihet ajo punë, pra ajo janë këto përpjekjet e fundit për çat barazvlefshmërinë e punës, përderisa dikush ka mundësi me punu, qoftë burri, qoftë gruaja që rrin në shtëpi, edhe ajo punë duhet vlerësohet. Pra, ne duhet mos të ndalemi në përpjekje derisa të arrijmë një barazit plot shoqëri. Zonja Kajtazi, ju disa herë keni ngritur zërin për pak nacit ndaj pozicionit të grave në sektorin privat, që të ndreqet të rregullohet pozita atyre dhe të respektohet ligje. Po, ndështë kjo lidhet edhe me studimin e Institutit GAP që e tha dhe ku janë po edhe problemet që pandemia i ka nxjerrë më shumë në sipërfaqe, është po që përgjithsisht kanë qenë sektorët edhe publik edhe privat dëmtuar, por në sektorin privat ka qenë edhe më theksuar për arsye se është një numër i madh i grave të punësume edhe janë punësime jo formale, do thotë ato fare edhe po të ndonin tani të jenë përfituese të skemave cilat i ofroi qeveria më herët që për te kalim të situatës do ta kenë të vështirë ligjërisht me ndjeka të drejtë. Prandaj ne edhe në këtë situatë u lidha po
gjithnjë e kemi ngritë zanin në këtë aspekt, kemi takuar edhe inspektoratin e punës edhe shumë institucione që janë pjesë e atij zbatimit monitorimit, edhe e kemi pa që vëmendja jonë duhet me qenë shumë më e shprehur, nga se e dim që jemi me një sistem ku jo të gjithë munden me qenë pjesë të sektorit publik, po edhe aty ku jemi janë mjaft theksuar, është shëndetësia, ku i takon edhe kolegja atij sektori, edhe arsimi. Nëse ne mund të themi, ose e themi, besoj secila qeveri e nxjerr arsimin si nga prioritetet, atëherë vërtet kemi një rol historik këtu. Nëse ne jemi të përfshira më shumë në sistemin edukativ, duhet mund dalë me bo edhe një vetë vlerësim, ku po shkojnë gjeneratat e reja, ku më shumë tu mos e përjashtu atë rolin edhe tradicional në familje, gratë kanë një rol mjaft esencial në edukimin e brezave të ri, po tani edhe në sektor publik si mësimdhënëse duhet me pa se cili ka qenë ndikimi jo në edukimin e gjeneratave tjera. Ndërsa sa i përket pjesëmarrjes në përgjithësi që tham lënë edhe shumë për dëshiru, unë mendoj se është një zile që duhet i trokas institucioneve se tani gratë shumë vinë me votë direkte, ani se kuota është ajo që ja ka garantu një hyrje në lista, nga 39 deputetet tani, 2-13 më duket vetëm me kanë shfrytzu kuotën, që të thotë gati 3-4 janë me votë meritore. Edhe ky përfaqësim është sinjal për institucionet se qytetari e dëshiron grua në vendimarrje, nga se sigurisht i ka pa ato ndikimet direkte që besa i përmendi edhe tek pjesa edhe tek gratë në vise rurale. Unë shpesh e kam thënë, nuk mjafton në Prishtinë me pa ku jemi si shoqëri, duhet të shkohet deri në zonat më të largëta në mënyrë që ta shohim se ai që duhet me arrit atje është dora e shtetit. Ndërsa në këtë kohë kur ka mungu kjo, na duhet vazhdimisht me mendu që duhet me pas patjetër një impakt publik edhe për të drejtat e grave atje, edhe për punën e papaguar që e kemi. Dhe një fakt që du me përmend, kam taku këto si mi qujta shtabe emergjente që janë në për komuna, dhe ata janë përballë me kërkim leje nga shumë gra, se ato kanë qenë kujdestare të moshuarve në disa familje që fare dikun s'janë të evidentuar që i kryjnë ato shërbime. Prandaj duhet me qenë edhe një provizion publik i shtetit apo institucional më shkurt që edhe atë punë që kryjnë shumë gra si shërbim qoftë të brezit të rije dhe të moshuarve, ta kenë në një formë të shpërblyer si punë që ato e bëjnë vazhdimisht, nga se ju merr hise nga vetë angazhimet e tyre. Derisa të formohet grupi i grave deputete që të keni një kryetare aty, kur do të specifikohet çështja zonja Mulhaxha potencoj faktin nëse një femër detyrohet të kërkojë ndihmë në polici dhe trajtimi i saj në institucione tjera. Ne kemi parë raste kur ato përveç se nuk janë trajtuar si duhet, ato janë keq trajtuar dhe janë keq shfrytzuar. Në cilën situatë do duhet që femrat, kjo vlen për të trija, të fokusoheshin sidomos familja, pastaj shoqëria dhe shteti, të fokusoheshin në të drejtën e trashëgimisë, ligji për kur duhet të ndryshonte ligji për lejonat, arsimimit që mundson të një shkollim grave që potencuat në viset rurale, pasi që shumica prej tyre nuk mund të vetë arsimohen sepse janë të punësuara, sepse kemi shumë sfida në shoqëri për gratë cilat nuk kanë mbështetje sidomos nga familja. Zonja Bis, po fillojmë me ju. Kjo ishte pikërisht ajo që kisha unë ndërmend kur e përmenda edhe familjen krahas gruas. Sepse në një ligjërim ku kam përshtypjen vihet në një skaj të vetëm gruaja, qoftë si target për të fuqizuar apo për të anatemuar, mendoj se është të barë shumë e rëndë dhe dobësim i pozicionit saj nëse kundër saj e aktivizojmë edhe familjen, edhe shoqërinë, edhe rrethi, edhe institucione, edhe aktorë të tjerë jo institucional. Prandaj unë them se fuqizimi duhet të shkojë në një farë shtresimi pak më gjerë të familjes dhe të edukimit të familjes dhe të fuqizimit të grave. Sepse, për shembull, marrim shembull trashëgimin pronësore, po është çështje familjare, mirë po janë familjet ato që duhet të targetohen për një vetëdijsim dhe ndërgjegjësim. Pastaj përveç ligjit dhe asaj çfarë ne e kemi të shkruar të zezë në të bardhë, na duhet të sigurohemi
sigurohemi që ato po prekin ndërgjegjen e qytetarëve për t'i respektuar ato dhe për t'i vënë në drejtë, siç është ndarja e pasurisë në mënyrë të barabartë mes gjinive. Dhe përfshirë këtu edhe çështjet e shkollimit, sepse kam lexuar edhe të gjeturat e Institutit GAP, ku përveç parapëlqimeve për të shkolluar meshkuj, kashik grave, kemi edhe profilizime të ndryshme. Në anën tjetër të gjeturat tregojnë se gratë e papunësuara, numri përqindja edhe pse është e madhe, nga të papunësuarat më të arsimuara janë gratë, niveli arsimimit të tyre është më i lartë se sa që është e meshkuj. Mendoj që këto janë defekte që unë i shoh se janë mungesë, janë aty si rezultat i mungesës një gjithëpërfshirje dhe adresimit të problemeve në rrënjë. Jo gjithçka zgjedh ligji dhe jo gjithçka zgjedh institucioni. Duhet ta ketë institucioni këto gjëra. Por mendoj se në terren duhet të bëhet një punë më e madhe. Ne nuk jemi aty për t'i fikur zërat e tjere të jemi një zëri i dikujt. Mendoj se gruaja në institucione dhe në politikë ka detyrën që të mundsoj mikrofona për gjitha gratë, sepse ato secila din të flasin për veten e tyre, din të kërkojnë të drejtat e tyre, dhe din të luftojnë dhe din të zhvillohen. Mendoj se këtu kemi bërë një shkarje. Por kjo shkarje nuk është diçka që duhet, si me thonë, ta dënojmë dhe vetëm të tregojmë gisht drejt saj. Mendoj se është pjesë e procesit të zhvillimit të grave. Ne në kritikat feministe njohem këtë proces si të rritjes, dhe natyrisht 20 vite për ne janë të rënda dhe të vështira si gra, por megjithatë në një histori më të gjatë, kur dikush të kthehet edhe t'i lexoj këto, mendoj se do të ketë shumë elemente për të mburur, do të kenë një pasqyrë më të qartë se çfarë ka pasur sukses. Jo domosdoshmërisht ato suksese festohen tani, mendoj se janë disa prej punëve shumë të mira dhe të mbara që kanë bërë gratë në politikë, efektet e të cilave do t'i ndjejmë më vonë, por kjo është ai rrugtimi. Unë vetëm do doja që këtë rrugtim ta nisim gjitha bashk, ta nisim me një gjithëpërfshirje pa asnjë përjashtim. Nuk ka qenë rasti kështu, jo vetëm në politikë, por edhe në shoqërinë civile, kudo në shoqëritë tona, gjithmonë ka një asimetri të përgjegjësisë dhe vendimarrjes së dikujt krahas tjerëve dhe kështu nuk hecet. Do thotë po e them që jemi në një automjet që lëviz dhe duhet të lëvizim me të katër rrotat përpara, sepse vetëm kështu mund t'ja dalim. Atëherë me qenë se ishin pyetjet për gjithat pak a shumë deshta veç ta ceki që shumë e rëndësishme dhe bashkëpunimi me sektorin jo qeveritar, me shoqërinë civile, me organizata tjera që edhe na kemi pas bashkëpunim edhe duhet forcohet ai bashkëpunim për ngritjen e kauzave të ndryshme siç janë për shembull që ceka te kjo barazleshmëria e punës ka qenë aktivistja Julieta Aliu e cila me bashkëpunim me deputete vërtet e ka ngrit një çështje shumë të rëndësishme sidomos kur vjen deri te në ndarja mes çiftit dhe ndarja e pasurisë ku bashkëshortja e cila ka punuar për vite nuk i njihet asnjë drejt pronësore në atë familje ku ajo ka dhënë kontribut ndoshta 20 vjeçar. Kështu që është tepër me rëndësi që këto kauzat shtyhen edhe më tutje deri në realizimin e tyre. Nuk mjafton edhe vetëm qoftë edhe mu votu përderisa nuk zbatohen. Çështja tjetër është e thatë pushimi Leonis, po ashtu janë iniciativa që ajo të bëhet edhe pushim prindror ku të ndahet pesha. Një pjesë e pushimit Leonis tjetë i prindror, ai tjetë edhe ta krye nëna, tjetrën pjesë dy prindjon edhe njëri nëse jepet rasti gruas më shpejt diku të punësohet që atë bar ta merr bashkëshorti dhe të ndahet edhe përgjegjësia se tek e fundit gjytion prind e të njëjtit fëmijë ku në periudhën e parë mendoj që nëna duhet. Unë spaku jam avokat për ato që 6 muaj i parë ti takoj nënës për shkak edhe gjithdhënies, edhe pse secila nuk do të thotë që ka mundësi edhe gjithdhënie, po unë mendoj secila që ka mundësi sepse është nevoja e fëmijës ta ketë nënën afër, jo që ne mendojmë për mirëqenien e gruas këtë rast. Se gruaja shumë shpejt e merr veten pas lindjes, kryesisht po është mirëqenia e fëmijës. Pyetje, po megjithatë një pushim prindror do ta minimizonte edhe si më thon diskriminimin e gruas në tregun e punës. Ne e dimë që gratë janë shumë demotivuar me kërkuar një
vend punës, kemi pas 20% grave që janë aktive në tregun e punës, sepse ato janë të demotivume për shkak se nuk po shohin që përmes regjistrimit të qendrat për punësim ato do të gjejnë punë. Pra ne duhet shumë atë për t'i forcojmë këto qendra të punësimit që gratë nëse regjistrohen ta kenë një motiv, mu regjistru si të pa puna dhe të kenë mundësi qoftë në shkolla profesionale të riaftësohen, sepse nuk kemi mundësi gjithë të ndjekim universitetet, po t'i forcojmë shkollat profesionale se ka në sektorin privat ka më tepër mundësi punësimi. Do të thotë kështu na pafundësisht mund të flasim shkollimi për moshën hallka kryesore, por ne duhet të investojmë edhe në shkolla profesionale, edhe në shkollimin universitar, varësisht prej prirjeve dhe aftësive, vajzave dhe grave dhe të angazhohemi së bashku, se unë e thash për mu është vetëm një barazi e plot, barazi e vërtetë. Janë çështje që i kemi identifikuar në mandatin e kaluar, po besoj për mbledhen edhe këtu nga kolegët, gjithsesi duhet të preket pushimi, ligji i punës edhe që ka të bëjë edhe me pjesën e pushimit prindëror dhe të drejtat pronësore, cilat janë bë disa avancime në atë aspekt, janë ndryshu ligjet mandatin e kaluar që i garantojnë asaj një drejt pronësore, krejt kjo në funksion të fuqizimit ekonomik. Edhe besoj se fokusi i qeverisë tani ka me qenë kjo në fuqizimin ekonomik grave në mënyrë që të zbutet papunësia shtresuar vite me radhë dhe një për ditë më shumë po marrim një rol në institucione dhe kjo duhet me reflektu natyrisht me kontributet tona, cilat edhe janë dukshme. Unë po them duhet të vazhdojmë në agjendat të filluara, një kujdes maksimal edhe për kategoritë të dëmtuara të luftës, si derivat i luftës janë edhe gratë e dhunuara dhe një kujdes shëndetësore, psikosocial përgjithsisht për ato, do ta kemi një vëmendje të theksuar, po besoj edhe në grupin e grave do t'i rëndisim mënyrën më të mirë që të ecet tutje, po esencialisht ne tham të qenë si primare institucioni bazik familja, një fuqizim i familjes ka më nabo që me qenë edhe luftarit barabarta në terenin pastaj të politik, nga se nëse Balzaku ka një thonje, bara e rand e pengonecjen dhe nëse ne shkojmë me gjithat barë, sigurisht se ecja jonë ka me qenë më nga dalësume, do të thotë. Kështu që një lehtësim, një ndarje më e mirë e punëve edhe për brenda familjes. Edhe një gjë që s'm lejohet. Që një prej atyre, si me thonë, gjembave në rrugtimin tonë, gjithsesi edhe rruga është gjuha denigruese në diskursin publik, e cila, do nëse jo për dikën që është moshuar dhe është rryer është rritë ndoshta edhe përkundër kësaj gjuhe, por sidomos për vajzat e reja, për nënat e reja, për profesionistët e reja, mund të jetë goxha dekurajuese. Edhe këtu do të apoloja që të mos ketë, edhe kur ka një reagim publik, e që duhet të ketë gjithmonë, edhe të fuqishëm dhe të drejtë, nuk do doja ta shihja reagimin publik selektiv. Për një kategori të caktuar të grave, që lën anash, apo që nuk e jep shembullin e një konsistence, sepse gjuha denigruese që ja redukton rolin e saj në shoqëri, apo ka këtë target, duke i thënë se ju folët, apo ti fole, apo ti se ke venën aty, apo e ke në shtëpi, apo se ke fara aty, është gjuhë që këtë ka. Që i vjen që femrën duhet ta fuqizoj dhe jo ta diskriminoj sepse gjithsesi dhe jo vetëm femra, ne duhet të kemi aleanca qytetare në tërë shoqërinë, edhe burrat, edhe fëmijët tanë, edhe vajzat tona të shohin shembullin më të mirë tek ne, edhe kolegët, edhe shoqet, sepse siç po e thoja, nëse këtë barë që po përmendi e marrim përsipër 1, 2, 3, hajde që edhe 100 gra të shoqërisë, nuk është kjo mënyra për zgjidhje probleme. Do thotë një edukim, një vetësim dhe në ndarje, nëse secili prej nesh nuk e shohim obligim moral që të reagojnë ndaj këtyre gjërave, mendoj se do të jemi ende larg, si më thonë, shuarjes së kësaj gjuhe, e cila me të vërtetë është e rëndë. Për momentin Kosova ka arritur në një pikë shumë të rrezikshme të gjuhës denigruese ndaj shumë vlerave, edhe të vlerave të gruas, vlerave të luftës, vlerave të familjes, dhe kjo nuk guxon të jetë kështu. Zonja Ismaili, zonja Kitazi dhe zonja Mulhaxha Konçako, ju falenderoj për kohën, pasi që keni nda kohë nga seansa që t'jeni pjesë e studios tonë, na keni nderuar dhe në gjitha këto informacione për femrat, për gratë dhe për shoqërinë në përgjithësi. Falenderoj shumë. Shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë me ekipin realizues, mirupafshim.